Mira qytetar kanë drejtuar në adresë të vettingut ankesat e tyre me emër dhe mbiemër për gjyqtar dhe prokuror që sipas ankuesve nuk e kanë kryer detyrën siç duhet. Këto denoncime pasi regjistrohen dhe pasi vlerësohen nga komisioni për informacionin që përmbajnë, bëhen pjesë e procesit të hetimit administrativ, duke shërbyer kështu vlerësimit të tërësor të magistratit. Nga viti 2017 deri në 30 qershor 2023, pranë komisionit janë regjistruar 6477 denoncime nga publiku. Në përgjigje të pyetjeve të radio-televizionit shqiptar, KPK sqaron se procesi i rivlerësimit kryhet mbi tre komponentë: vlerësimin e pasurisë, vlerësimin e figurës dhe atë profesional. Kriteri që ka ndikuar më shumë në vendimet për shkarkim nga detyrat të subjekteve mbetet ai i pasurisë. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur në dyert e Komisionit Pavarur të Kualifikimit, qytetarë të ndryshëm kanë protestuar kundër subjekteve të rivlerësimit, duke i konsideruar të korruptuar ose fajtor për mosdhënien e drejtësisë. Aktualisht Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka ende për të kontrolluar dhe 128 gjyqtarë prokuror, ose 16% të listës ex officio prej 805 subjektesh. KPK thot se lista e mbetur do të përfundojë së rivlerësuari brenda mandatit kushtetues në 10 orë 2024.